Jo, ama përshëndet që kënë do e stë me Lizën që është jashtë në ndëzion. Po në ashtë në Instagram. Jo, nuk komë në Instagram, vështë pasin gëtë, pashtë të përshëndet. A më një veçka tash, vështë Lizën më nëshë me përshëndet, që kënë do e stë? Ose përshëndet. O e përshëndet edhe vetë ako, mo, e përshëndet. Ose përshëndet. Vra nuk folim kur, mo. Kur, më s'fallë, e ditë e se përshëndet. E përshëndet. Jo. E gjuj lullën që ma ki pru. Gjuj e lullën. A ju i sigur të live në Instagram, qëta shta gjuj? Gjuj e, nuk ka problem se se përshëndet. E përshëndet, e? Oh, e përshëndet, bujar. Jo, e ditë. Se, bujar? Se kom kur gjona ato që i kene dojës të ome. Unë mëre, kom për atër temin? A dit, për hatër pasit kënd, po, a për... E kënd zonë gushtë të ome. Dush me përshëndet, e? Shumë, basin, basin gënd. Lizën, që i kene dojës të ome? O, lujta, dush me përshëndet që i kene dojës të ome. O, se përshëndet, e dit. Së volim kur... Kur të ditë që se përshëndit. Qas me kërë qas. Ujar, të betohem. Kur na dy mo nuk folim. Kur e ditë më folim të se përshëndet. Që ajo për të përshëndet ty, për do të umbi përshëndes në Instagram. A më se përshëndet fare, Liza? Kësë më së përshëndet, për në resë për të ngërën që du me përshëndet. Ujar, a përshëndet se ty të ndalë, tash edhe telefoni ka zakon me të ndalë. A përshëndet? Me herë ka ndu edhe ti se është bolazë në shne mund. Okej, okay, a përshëndit pra? Ju e ditë. Seriozisht e ki? Seriozisht e gomë që se përshëndes? E pse? Pse lesh. Dhe me thonë ndojnë edhe mu idhnu me mu, mos me folë kur më në radar, veç për mos me përshëndit. Allah e kur më së folëm se përshëndes i kene dojtë të më. Në kuptoj arsyn, cila është arsyja? Pa, me kona syrë si e thë shkën ma një gram me mona e tore, kësha përshëndet, a përndryshe e një. Mo se përzime kësë, përshëndetit që kene dojë, se s'folim kur, mo. O, ju e ti do lorë. Jo, bujari përdu me përshëndet, se që atër shkruvin, këtë bujarit, veç këtë kopën anë të zërë. O, se përshëndeset. Qërë, bujarë, dy zhidhje i ki. E dita doli, kur mo nuk flet me ty në radar nëse se bën, mu ka tik. Po më edhe të jarlo që t'ju ka thik, se nuk e përshëndes. Se na e kem kryet e ngrit, kur stojmë një, ja. Hajde ta shohim kush e pas ka matë ngrit, mo. Kur unë e ti radar s'kemi me fol? Le ta shohim. Edhe nuk ka me pas kur gjo hit që ka me talo këtë farë. Kadar, kadar, më sugët një. A bën si me gjithë një mes, diqysh? Jo, s'ka mes. Më lojën e ditë. Jo s'ka mes. Unë i thash për hatër, ja të reguva arsyt krejt, bëna, e është vetëm këtë kotë në ndës, ju s'ka. Ta shohem. Bojar, a më nëshme thonë veç e përshëndes? Jo, jo, e përshëndes që kënë doja se ditës Lizën, që e përshëndes. Më në të më thonë gencin. Po na e vazhdojnë atër, unë jo, e vazhdojnë. Jo, jo, bujari. Jo, vish pëse tha jo, po më që di pëse jo, dhe me... O, ju e di se përshëndes edhe pushka të të buftë. Hajde për hajde. Ta shohim, bye. Nuk njihemi kur më në dë. Bye bye! Bye bye, Edi. Bojar, më vjen mirë që jemi njëftu me ty. Shpresoj mu po në e. Rash kemi me pas të rëzisht kush e ka kryt e ngrit. Allah, e dhe kryt e vite, da. Se jo. Ta shohim pra kush. Ma shumë. Ditën e mirë, Edi. Ditën e mirë, pas fat. Bujari, kur ti rërën tjetër, nuk ka bujar në emision.